A janë probleme që trajtohen? A kanë shpresë këta burra, këta djemë, që në të armen t'jenë baba, baballarë? Unë mendoj që po. Trajtohen? Po. Si trajtohen? Mjekësia ka avansu mjaft edhe në këtë drejtim. Po, kjo është një lami e cila nuk është shumë e vjetër. Është për lamive ma të reja. Po, shkak të asoj që e thash që ka rënje në pjellëshmërinë e moshkëve, i ka detyru edhe mjekët edhe shkencëtarët me u marrë ma shumë me këtë çështje. Ekzaminimi i bazë që duhet më bëhet në moshkull i cili mendohet që ka problem me këtë çështje është me marr anamnezën, do të thotë historinë. A ka pas një smundje fëmijëni, ndonjë infeksion fëmijëni. A ka pas ndonjë intervenim në regionin e testisëve, do të thotë më shpesh ti që te nën ndodh është më zbritja e testisëve në qesën e vet edhe nuk i jepet shumë vëmendje. E ajo pastaj më vonë shkakton probleme tipit infertilitetit. Po, kjo është anamneza që i kërkohet një pacienti fillimisht. A merr terapi? Po. Edhe medikamentet mund me ndiku. A ka smundje shoqëruese? Sidomos diabeti, edhe smundje hipertensioni, sa ato duhet me u mjeku. Ndikon. Nuk ka ilaç i cili është mrekull i bërës. Po. Po diçka rregullon, diçka një efekt apo. Diçka absolutisht. Kto besoj e kanë kuptuar të gjithë, sepse pesha mes asaj që të përfitojmë nga përfitimet edhe humbjes është ajo që e vendos ai e patasipat. Po, kështu që duhet vendosim edhe ne për më të mirën, për me vazhdu jetën sa më cilësore. Harroja me thonë edhe një informat. Deri në 35 vjet mendoj që është burri fjellor. I ri. I ri. Për sa pra i përket kësaj pune. 35 dhe në 40 vjet që në atë grupin e burrave të cilët probabiliteti me pas qërgullim me infertilitet është ma i madhë. A mbi 40 Lje që është ma i vështirë. Këtë këtë proces, po edhe aj që bëhet babë me mas 40 vjetë, të fëmit cilë material genetikit cili pastaj të fëmija mund në zhullu smundje tipit autizmit Edhe smundjeve tjera mos të përmeni.